them të drejtën, aty vetëm 2-3 lojtarë janë nga viti kaluar, edhe kjo normalisht do kohën e vetë, trajneri erdhi i ri, lojtarët të gjithë ishin lojtarë të rinj, sa ta ambientoheshin, normalisht duan akoma më shumë kohë, për që koha nuk pretë. Tani kemi filluar që të lidhemi më shumë me njëri tjetrin, jemi bërë grupë si të thuash, aty ka vërtet një ekip të mirë edhe futbolist shumë të mirë dhe profesionista. Mendoni për Europën apo thjesht jeni të lirë për të bërë një kampionat të qetë, të bukur dhe për të shijuar çdo javë? Jemi sinqert, nuk bëjmë asnjë kundërshtar më të mirë se vetja, por që pikët që kemi nuk na lejojnë që të flasim kështu. Duhet marrim çdo kundërshtar, çdo ndeshje një nga një, domethënë. Shpresoj që të arrijmë qëllimin se edhe 4 ndeshjet e fundit që kemi për këtë fazë, 3 ndeshjet e fundit, se mora dhe Tiranën, kemi me 3 vëndet e fundit në klasifikim edhe me Laçin që e presim në shpi. Luajmë 2 ndeshje në shpi, shkojmë në Kruj, vim në Tiranë, që normalisht i kemi të gjithë kundërshtarët poshtë vetes në renditje. Por që nuk mund të konsiderohen sfidat leta? Sigurisht që nuk ka sfidat leta. Ekipet e fundit renditje se ato që hapit më tepër probleme? Po, është e vërtet, por që thashë jemi ne favoritët për ta fituar, por që shpresoj që do ngjitemi. Ka presion nga drejtuesit e ekipit? E shikoj pak ta gjituar Idrizin? Jo, kjo është ajo që më pëlqen në Vlorë, që nuk ka presion as nga drejtuesit, as nga tifozeria, edhe lojtarët shprehen shumë mirë, prandaj kanë filluar dhe lojtarët shprehen shumë mirë në fushë.